Në Kosovë, ku po shënohet 8 vjetor i miratimit të kushtetutës. Hartuesi saj thonë se sfida kryesore e kushtetutës ka qenë niveli i shoqërisë dhe i partive politike, të cilat ende nuk janë emancipuar në shkallën e kushtetutës. Gjatë dy viteve të fundit, puna e gjykatës kushtetuese është kritikuar vazhdimisht nga partitë opozitare dhe njohës të këtij institucioni për shkak të, siç thon ata, marjes së vendimeve në anën e pushtetit, ndërsa njohësit e tij thonë se partitë politike janë përgjegjëse për çdo rezultat për mos zbatimin e kushtetutës. Nga Prishtina njofton korrespondenti Leonat Shehu. Përfaqësues të institucioneve të vendit thanë sot se kushtetuta e Kosovës është një akt i bazuar në parimet e lirisë, paqes dhe të demokracisë, që i ka hapur rrugën e zhvillimit të shtetit të Kosovës me standardet më të larta evropiane. Këtë komento bën në shënimin e 8 vjetorit të miratimit të kushtetutës së Kosovës, e cila në kohën e miratimit të saj në ditën e sotme të vitit 2008, që vlerësuar si një nga kushtetutat më të mira. Ministri i Arsimit në qeverinë e Kosovës, Arsim Bajrami, njëherë është një nga hartuesit e kushtetutës, tha se sfida kryesore e kushtetutës ka qenë niveli i shoqërisë dhe i partive politike. Emancipimi i kushtetutës, edukimi i kushtetutës, sepse unë vlerësoj se kushtetuta është një hap përpara. Një hap përpara nivelit tonë. Është një hap për te i realitetit tonë faktik, sidomos realitetit kontradiktor, pas luftës, pas tentativës e gjenocidit dhe pas gjithasaj çfarë ka përjetu, dhe kjo ka bërë që kjo kushtetut mos mund të implementohet në tërsi në frymën e saj për faktin se nga njerë lufta egrë për pushtet ka bërë që partit politike, klasa politike të jetë pamëshirëshme ndaj kushtetutës. Dhe kjo na tregon se nuk mjafton të kesh vesh një kushtetut të mirë, po duhet të kesh edhe një klasë politike të edukuar, të emancipuar, të vetuar dhe të përkushtuar devotshëm në respektim të kushtetutës. E keni shkelë atë kur e keni informuar gjykatën speciale, e tash po e keni interpretoni vetëm e vetëm për ta mbajtur kaçin e pushtetit. Por gjatë mbajtjes së seminarit për rolin e kushtetutës, një grup studentësh nga Lëvizja Studentore për Barazi Studem Veprim Kritik penguan fjalimet e ish-kryetarit të gjykatës kushtetuese Enver Hasani dhe ministrit të drejtësisë Hajrudin Kuqi për siç thanë shkeljen e kushtetutës në favor të pushtetit. Gjatë dy viteve të fundit, puna e gjykatës kushtetuese është kritikuar vazhdimisht nga partitë opozitare dhe njohës të këtij institucioni për siç thonë ata marrjen e vendimeve në anën e pushtetit. Për njohësin e çështeve kushtetuese, Vigan Qoroli, elita politike është përgjegjëse për çdo rezultat për mosbatimin e kushtetutës. Duke qenë se edhe është aktivizuar shumë shpesh gjykata kushtetuese për të zgjidhur disa çështje që kanë bërë me raport nëse balancin politik të institucioneve. Kemi rastin e, po themi, të asociacionit të komunave me shumicë serbe. Pastaj edhe shumë raste të tjera të cilat presidentja e kaluar i ka dërguar në gjykatë kushtetuese e problematizojnë nëse vështirësojnë zbatimin konkret kushtetutës. Ai thotë se sfidë tjetër e kushtetutës vazhdon të mbetet shtrirja e saj në tërë territorin e Kosovës, ku edhe 8 vjet që nga miratimi i saj ende nuk zbatohet në tërsi në verën e Kosovës të banuar me shumicë serbe. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.